është hotel Brufani në Perugia të Italisë, ku Ismail Qemali kaloi orët e fundit të jetës së tij. Në 24 janar 1919, ai vendosi të mbante këtu një konferencë për shtyp përballë gazetarëve italian. Por vetëm pak minuta pas fillimit të saj, Ismail Qemali u ndje keq dhe u detyrua të braktisë komunikimin me gazetarët. Këto janë detajet e njohura zyrtarisht që i paraprin vdekjes së tij në moshën 75 vjeçare. Institucionet italiane ndoqën procedurat përkatëse dhe trupi i pajeti kryeministrit të parë shqiptar erdhi në Shqipëri në shkurt të vitit 1919, kur u varros në Kanin. Megjithatë, hije të shumta misteri mbuluan këtë ngjarje dhe gjithçka fshihej pas saj. Cilat ishin arsyet? Zyrtarisht u njoftua se shkaku i vdekjes së Ismail Qemalit ishte hemoragjia cerebrale. Por a është vërtet kështu? A u manipuluan dokumentat e vdekjes së tij, cilat janë dëshmitë dhe të dhënat që hedhin poshtë variantin zyrtar? E gjithë historia u përqendrua këtu, në hotel Brufani në Perugia. Vdiq nga një hemoragji cerebrale apo u vra Ismail Qemali? Periudha pas fillimit të luftës së parë botërore riktheu mbi Shqipërinë hijet e një cungimi të ri territorial. Fuqitë mëdha, problemet dhe pazaret mes tyre kërkuan të mbyllin edhe një herë, duke i ofruar njëra tjetrës pjesë të tokave shqiptare. Bazuar në këtë skem, në 26 prill të vitit 1915, Italia, Franca, Britania e Madhe dhe Rusia arritën një marrëveshje të fshehtë, e cila këtë herë Shqipërinë e asgjësonte plotësisht. Vlora duhet të kalonte nën varësinë e Italisë, veriu dhe jugu ndër fqinjet ballkanik, përkatësisht Greqisë dhe Serbisë e Malixhi mbas luftës së Jugosllavisë apo shtetit serbokrato-sloven, siç u quajt zyrtarisht deri në vitin 29, dhe pjesa tjetër, ajo që mbetej, do të ishte nën protektoratin apo mandatin e një fuqie që pikrisht me këtë marrëveshje duhet ishte Italia. Pa dyshim një ndër njerëzit që e kuptoi më mirë atë që po ndodhte, ishte Ismail Qemali, që prej vitit 1914, me dorëzimin e qeverisë tek Prinz Vidi dhe largimin nga Shqipëria, ai bënte një jetë të vështirë që gjithmonë ka mbetur pak e njohur. Ismail Qemali jeton në Francë, Franca me Anglinë, Britaninë e Madhe janë në krah të Serbisë dhe të Greqisë. Do thotë to dy fuqi të mëdha që do të dalin dhe fituese të luftës janë në krah të dy shteteve që janë realisht kundra nesh për shkak të pretendimeve që ata kanë. Franca refuzon edhe t'i japi dhe një pension, jetojnë edhe keq ekonomikisht. Këtë desha të thosha që ai ka dhe problemin familjar, ka shumë fëmijë, më thënë është një familje e madhe në numër dhe nuk kanë burime financiare. Ismail Qemali vendosi të largohet nga Franca, kur kuptoi se autoritetet e këtushme mbështesin forte sa të pa shtoptanin. Ky fundit mendoi se do të ishte garant brenda vendit i marrëveshjes së fshehtë të fuqive të mëdha, duke pranuar krijimin e një Shqipërie që pas 1878-s dhe 1913-s u projektua të gjymtohej për herën e tretë. Nga Franca ai shpëngulet për në Spanjë, ku mendon që do të jetë më i mirë pritur, i merret pasaporta italiane, i japin franceze, do të thotë tenton të shkojë, përpiqet të shkojë në Zvicër, ku ka një komunitet shqiptar në Bern që ka mundësi dhe edhe për ta mbajtur, edhe për ta mbështetur. Ai u vendos në Barcelonë, e po kështu edhe në Madrid, por ajo që bie në sy është se gjithkund përballet me pengesa të shumta. Rreth Ismail Qemalit u ndërtua një mur jo thjesht i ngritur nga fuqitë e mëdha, por edhe nga elementët caktuar shqiptar. Cila ishte arsyeja? Çfarë po ndodhte realisht
në mënyrë të nëndeshme. Ky njeri, pa mjete, i vlerësuar, por dhe i anatemuar nga rival që ishin dhe brënda vëndit, po i vendosur, si të thuash, me një vështrim negativ dhe në syt e atyre fuqive të mëdha ndërkombëtare plus fqinjve, cilët ishin interesuar të përfitonin në kurisë Shqipërisë, apo në rastin e të mëdhejve të kënaqnin lakmit e të vegjilve të Balkanit që i kishin aleat të tyre. Pra në këti situatë, pozicioni e Ismail Qemalit ishte i vështirë. Shushi Ismail Qemali ka, po themi, i vin nga të gjitha anët sulme, natyrisht i vinte nga të vetët, ata që deri dje kishin menduar që mund ta bënin, po themi, si donin Ismail Qemalin apo të ndiqnin interesat e tyre personale, do t'i shikosh që janë kundra tij. E gjitha lidhej me faktin se Ismail Qemali duhej penguar të merrte pjesë në konferencën e paqes në Paris. Ai rrezikonte me qëndrimet e tij, marrveshjen e fuqive të mëdha, fqinjve pas tyre dhe interesat e disa prej krerëve shqiptar që në atë moment më shumë se sa coptimin e ri të Shqipërisë kishin të rëndësishëm rolin e tyre. Në këto kushte, Ismail Qemali zgjedh të bëjë një lëvizje tjetër. Në këtë moment thelbësor për Shqipërinë dhe shqiptarët, Ismail Qemali kërkoi të ishte në Paris, si pjesëmarrës në konferencën e paqes. Pikërisht për këtë, ai priste mbështetjen e italianëve. Por në realitet, nuk ndodhi kështu. Një kulisë e madhe u luajt pas shpinës së plakut të Vlorës dhe a i mbeti këtu, i izoluar në Perugia. Ismail Qemali mendonte për momentin se nuk kishte një fuqi tjetër përveç Italisë, që me gjithë problemet që shkakton të ajo marveshje e fshetë e Londrës, traktati fshetë i Londrës, ajo mundet për interesat e saj në Balkan të ndihmonte të ringrihe i Shqipëria, të mos coptoj më të Shqipëria. Në janarin e vitit 1990, Ismail Qemali erdi në Perugia me ftesë autoriteteve italiane, të cilat e vendosën në një ndër hotelet më të mira të qytetit, atë Brufani. A i priste të kishte një takim me kryeministrin italian, Vittorio Emanuele Orlandi, dhe ministrin e jashtëm Sanino. Një takim që nuk ndodhi kur. Gjatë ati muaj që qëndroj në Perugia, duke i thënë të priste dhe jo të mbrinte në Romë, sepse fillimisht i thënë që nuk janë ata që do të të presin, kryeministri Orlando, ministri i jashtëm Sanino, pastaj më vonë ata pregatiteshin, dhe në fakt pregatiteshin për të shkuar në konferencën e paqes, në fillim të janarit të vitit 19, kështu që të gjitha këto e mbajtën të bllokuar Ismail Qemalin në Perugjë. Ishte projektuar për të ndarë Shqipëria, ishte projektuar. Dhe Ismaili do të bëjë të pamundurën për të qenë i pranishëm në konferencën e paqes. Nuk ja doli, për shkak të gjithë manovrave që i bëhen për ta penguar. E pritën më së miri në Perugjë, por Ismail Qemali nuk mund të udhëtonte për te i Perugjas në munges të mjeteve financiare. Pra në një farë mënyre që e izoluar. Thuhet për një fjalë të shprehur më prenë në besë nga Ismail Qemali. Ne nuk e dim në bizetimet me italianë se qëfarë, për shumë, ati vërtet ju premtua, apo se qëfarë ishte. Këto janë, më letë themi, pjesë të bizetimeve që ai kishte të drejtë së drejtë, aq më tepër bashkosit ata që mund ta kenë shoqëruar nuk kanë lënë, domethënë një kujtim apo një gjë që ne mund të hedhim një dritë për këtë lloj periudhe. Ndryshe nga marrëdhënia e krijuar me ministrin e jashtëm të Italisë, San Giuliano, gjatë periudhës 1910-1914, Ismail Qemali këtë herë u tradhtua edhe nga italianët. Konferenca e paqes në Paris nisi në 18 janar 1919, ndërsa shqiptarët u paraqiten as me një, as me dy, por me 5 apo 6 delegacione të ndryshme dhe me qëndrim të paunifikuar. Ismail Qemali, pavarësisht se ishte propozuar si delegat nga Partia Kombëtare Politike e Shqiptarëve të Amerikës, u la jashtë këtij organizimi. Dëshpërimi i tij duhet të ketë qenë jashtëzakonshëm.
sepse ishte një gjë akumuluar nga 1914 derisa, më kanë ishin një 5 vjeçar realisht tragjik për ato burrë të mas. Në 24 janar 1919, Ismail Qemali del në konferencë para gazetarëve italian. Megjithatë, komunikimi me ta zgjat vetëm pak minuta, sepse ai u ndje keq dhe kërkoi të largohet. Por çfarë ndodhi pas? Dhe si e kujtojnë këtë moment dëshmitarët e drejtë për drejtë? Pra i synonte të pasyronte në këtë konferencë në pamundësi tani për të shkuar drejt Romës apo drejt Parisit të paktën për momentin, atëherë ta bënte që aty ku ishte të qartë se çfarë ai do të thoshte kur si përfaqësues i shqiptarëve të kishte rastin të fliste. Dhe këtu ai do të paraqiste sigurisht të drejtat e shqiptarëve, ai do të paraqiste problemet e ndryshme që lidheshin me vendimet arbitrare të 13-ës që e kishin coptuar Shqiprin. Askush nuk e di saktësisht se çfarë do të deklaronte Ismail Qemali në atë konferencë për shtyp para gazetarëve italian. Megjithatë mendohet se ai do të pasqyronte promemorien e nisur vetëm pak ditë më parë kryeministrit italian Orlando. Në të renditeshin elemente historisë dhe identitetit shqiptar, por çka është më e rëndësishme, kundështohej çdo marrëveshje bërë në dëm të territoreve të vendit, përfshirë edhe ato të vitit 1913. Madje Ismail Qemali do të kërkonte rishikimin e plot të tyre. Është i njëjti material dhe qëndrim që ai kishte projektuar të mbante në konferencën e paqes në Paris. Pra, duke ditur këto pika ku ai qëndronte fort prej gjithë kësaj periudhe të gjatë, veçanërisht që kur mori flamurin e pavarësisë në 12-ën e deri tani, ishte e kuptueshme që negociatat me të, negociatat dhe pazaret që zakonisht bëhen në politikë, do të ishin më të vështira se me dikë tjetër. Prandaj nuk ishte personi komod për diplomacinë e kohës. Ismail Qemali nuk e paraqiti dot zyrtarisht në konferencën e paqes promemorien e tij për shqiptarët, por as në konferencë ballë gazetarëve italian. Por çfarë ndodhi në atë moment? Skënder Luarasi, djali i Petronini Luarasit dhe një ndër studiuesit dhe publicistët më të njohur të kohës, sjell në veprën e tij të botuar në vitin 1962 detajet më të plota e të drejtë për drejta për këtë moment kaq të ngatruar e misterios. Etemi, biri Ismail Qemalit, ja ka treguar kryetarit të bashkisë Ali Aslanit qëndrimin e tyre në Perugia. Kështu një ditë i përgatitën Ismail Qemalit konferencë për gazetarët. Pas buke Ismail Qemali hyri në salonin ku e prisnin korrespondentët. Që në fjalitë e para të bisedës, i zverdhur dhe i lëkundur, nisi të belbëzoj e të mos lidh dot fjalët. Kërkoi ta shpini në odën e banjës, atje e mbyti shkuma dhe të vjellët. Pako më pas, në 24 janar 1919, kryeministri i parë shqiptar Ismail Qemali mbyll sytë. Mendimi im është se Ismail Qemali është elmuar. Pavarësisht se edhe Renzo Falaschi dhe studiuës të tjerë argumentojnë që ka një vdekje e papritur dhe e çast. Në këtë aspekt është e nevojshëm të bëhen studime të tjera, kërkime të tjera, dhe këto mund të bëhen shumë mirë në Perugia, në arkivat e saj. Kam qenë atje, kam parë dhe hotelin dhe vendin dhe të gjitha kam dëgjuar edhe të bijin e pronajt që ka qenë i hotelit, i cili e shoqëroi Deni Vlorë dhe i bëri dhe fotografinë që ne kemi sot në rrugën Vlorë-Skelis me Qemali. Ajo më ka thënë kaq, që baba im ka shkuar disa herë në polici sepse dyshoi helmimi i Ismail Qemali. Ka të dhëna se shqetësime shëndetësore ndjehu edhe djali i tij, që me sa duket i kaloi
për shkak të moshës më të re. A është hedhur diçka në kafet që atë e birë po pinin vetëm pak minuta para fillimit të konferencës? Ne dim nga djali Ismail Qemalit që bashkë me babajnë që piu kafe dhe ai u helmua. Dhe kjo ngjalli një revolt të madhe, zëmrim të madh të banorët sepse u prap lajmi i helmimit të Ismail Qemalit në Perruqe. Dhe po të shikosh shkoket popullore dhe rrëfimet gojore, ata thonë që u helmua Ismail Qemalit. Por këto nuk ishin dyshimet e vetme. Përkundrazi, ato u thelluan për shkak të një sër ngjarjesh që pasuan. Zyrtarisht në deklaratën e mjekësisë ligjore në Perugja, u shkrua se Ismail Qemali kishte vdekur për arsye të një hemoragjie cerebrale. Por a është vërtet kështu? Kjo do të mbetet gjithnjë e errët, ndoshta vetëm një ndërhyrje mjekësisë që merret me këto probleme, qofse do analizonte ato që kanë mbetur nga Ismail Qemali, mund t'i jepte një përgjigje të sakt, sepse vetëm në atë në rast do të kishim një përgjigje të sakt. Kjo është Gazeta e Perugjas që jep njoftimin zyrtar për vdekjen e Ismail Qemalit. Mes radhëve shkruhet se ai është goditur nga një hemoragji cerebrale. Mjekët, si shteksohet mëtej, kanë bërë të pamundurën për ta shpëtuar, pa ja arritur qëllimit. Por pavarësisht këtij shkrimi, ka të dhëna se raporti i mjekësisë ligjore është i paqartë dhe ka patur mangësi të shumta. Kjo është lehtësisht e identifikueshme. Ne njohim si datë të vdekjes së Ismail Qemalit 24 janarin, por ky akt i mjekësisë ligjore në Itali përcakton datën 26 janar. Cila është e sakta? Kur i mbylli vërtet sytë Ismail Qemali? Për më tepër nuk mungojnë dëshmitë të tjera që shtojnë dyshimet për atë që ka ndodhur vërtet me Ismail Qemalin. Një prej tyre është sjell nga historiani Koli Zoci në vitin 1983, kur në veprën e tij ai citon shërbëtoren e Ismail Qemalit. Plakun patriot e helmuan në kafene. Pasi kishte pirë kafe, i kishin filluar dhimbje të mëdha në stomak. Plaku kishte thirrur me gojën e tij, më helmuan, e më pas vdiq. Kjo dëshmi e fatushe shedulës është thelbësore, por edhe këtu një dorë e panjohur ndërhyn. Shërbëtoria Ismail Qemalit në vitet 30 gjendet e helmuar në Tiranë, por jo vetëm kaq. Bashkë me të humbet edhe ditari. A mund të quhet kjo e rastësishme? Çuditërisht, në të njëjtën mënyrë enigmatike, kanë humbur edhe një sër shkrimesh, të dhënash, dokumentash e pjesë të kujtimeve të Ismail Qemalit. E pamundur të thuhet se çfarë përfshihej i brenda tyre. Megjithatë, është sërish Skënder Luarasi, ai që në veprën e tij ngre pikpyetje të tjera. Ku famën e mbajtën në Perugja edhe një dy javë që ta balsamosnin dhe nisën për në Vlorë në 9 shkurt. Në fakt, janë zuar në gjithë të brendshmet që të mos lini asnjë shenjë në rast autopsie. Në 28 nëntor 1932, kur u zbulua kufoma në kaninë që të varrosej në Vlorë, si kishte mbetur asnjë shenjë balsamimi dhe që gjysmë dekompozuar. Kam parasysh profesor Skënder Luarasin, i cili ka qenë pjesëtar i elitës shqiptare, të paktën që nga viti 1918, ai mund të ketë pasur informacione të cilat nuk është ose nuk janë lejuar të botohen ose ishin informacione të cilat qarkullonin në qarqet patriotike shqiptare dhe që ai mund të ishte i njohur me to. Nëse është vërtet kështu, këto të dhëna dëshmojnë se diçka nuk ka shkuar siç duhet. Por pyetja mbetet, nëse problemi me balsamosjen është fryti pa aftësisë apo diçka është kërkuar të mbulohet, siç edhe nënkupton qartazi Skënder Luarasi. Si është qoftë, Italia si një vend mik që e konsiderohet Ismail Qemali kujdes që të vinte trupi i tij në Vlorë. Dhe unë kam pas fatin të takoj profesor Skënder Luarasi, por dhe nipin e Ismail Qemalit me emrin Ismail Lora dhe nipin tjetër Xhevdet Lora që jetonte në Tiranë. Dhe ata këtë dyshim nuk e hoqën kurrë nga mendja e tyre. Por nëse është vrasje,
kush qëndronte pas saj? Cilët ishin armiqt e kohës që e donin Ismail Qemalin të vdekur? Investigimet për këtë çështje nuk kanë munguar madje as brenda rrethit familjar. Dhe përfundimet, edhe pse jo zyrtare, janë mjaft interesante. Pra, janë plot gjëra që mund ta lejnë, si thuash, topin e diskutueshëm. Por ajo që ka rëndësi është që Ismail Qemali për momentin nuk pëlqehej nga diplomacia e kohës, në përgjithësi, për arsye të kundërthënieve u la pezull çështja e tij në Itali, kishte armiq të padiskutueshëm tek esadistët. Pra kjo është korniza që përmbledh qëndrimet ndaj Ismail Qemalit për momentin. Por deri tani një dokumentacion drejtpërdrejtë nga drejtë Ministria e Punëve të Jashtme të Italisë, të cilët dëshmojnë për eliminimin fizik të tij nuk ka, dhe deri në këto momente ne sërish thash mund të jemi në formën e deduksionit dhe të një analize historike dhe të rolit të Ismail Qemalit në lëvizjen kombëtare shqiptare dhe të interesave që prishte rikthimi i tij sërish në Vlorë. Ishin jo pak figurat e kohës që e sulmuan Ismail Qemalin, duke filluar nga rrethi familjar kështu me radhë. Syria Bej Vlora, kushuri Ismail Qemalit, nuk e përtypi dot asnjëherë faktin se si ai parapriu në shpallin e pavarësisë në Vlorë. Ai nuk e fsheu mlefin, madje adresoi shpesh akuzat forta që u pasuan edhe tek djali i tij, e qerem Bej Vlora. Nga krau tjetër, një rival i fortë dhe i drejtpërdrejt ishte Esat Pasha Toptani. Pavarësisht se Fazli, Murat e Abdi Toptani qëndronin krah Ismail Qemalit, Esadi ishte krejtësisht tjetër gjë. Një rival i ashpër që për pushtet bënte gjithçka. Por këta nuk ishin të vetmit. U t'i numëroj me radhë, fillojnë që nga vlorat e vetë, njerëzit e ti, apo Mehmet Konica, apo Mifit Libohova, janë shumë. Më thënë, Esati nuk diskutohet në gjithë të drejtim. Unë them se dyshimi dhe mendimi im është sepse gjithë rrethi familjar dhe miqësor i Esat Pasha Toptanit ishte edhe me njerëzit e afërt të Ismail Qemalit. Të përballur me këtë mori faktesh, vetë familjarët janë përpjekur të zbardhin më shumë detaje për atë që mund të ketë ndodhur. Sipas të dhënave jo zyrtare të mbledhura prej tyre në institucionet përkatëse në Perugia, në njërin prej hoteleve në Kratë aty Brufani, janë vendosur dhe regjistruar ditën kur do të mbahej konferenca për shtyp katër shqiptar të panjohur, të cilët më pas janë zhdukur. Provat janë të mjergullta, pasi ngjarja nuk është hetuar në atë kohë. Megjithatë, dyshimet mbeten të forta. Çfarë ndodhi në të vërtetë në 24 janar 1919? Sot në Hotel Brufani, ku ai qëndroi mbyllësit, nuk ka më asnjë shenjë të tij. Çuditërisht gjithçka është fshirë, bashkë me historinë e asaj që ka ndodhur. Shumë mendoj se në dosjet e hotelit luksoz, që kanë mbajtur gjithmonë një dokumentacion të detajuar për njerëzit që e vizitonin, duhet të ketë ende gjurmë të qëndrimit këtu disa javorë të Ismail Qemalit. Megjithatë, drejtuesit e Brufanit bëjnë të pamundur konsultimin e tyre. A ka detaje që mund të jenë fshehur? Kjo është e pamundur të thuhet, por fakt mbetet se kjo histori është e mbytur nga misteri. Dhe unë besoj se ka arkuar që Instituti i Historisë të ngjerë një mundësim të tepër për të hedhur vëmendjen e diplomatëve në arkivat diplomatike italiane për të ndjekur gjurmën, le të themi, të veprimtarisë së Ismail Qemalit dhe se çfarë italianët kërkonin edhe dëshironin që të realizonin nëpërmjet tij apo nëpërmjet eliminimit fizik të tij. Shteti shqiptar për mua, jo për Ismail Qemalin, por edhe për shumë figura të tjera ka mbetur butaforik. Në këtë aspekt, vetëm një pamje jashtme e kësaj historie të madhe kombëtare, në celebrimin e brendshëm i saj, jo vetëm nga shteti, por edhe nga studiosit, nga historianët, nga institucionet, nga akademia, është shumë i zbrazë. Ende ne jemi në kërkim
të këtyre mistereve historike, do të thoshja, të Ismail Qemalit, po dhe të figurave të tjera të ditura të cilat duhet punojmë shumë. Ose ka një dyshim të arsyshëm, të cilin unë nuk arrit dot të deduktoj për vetën time, sigurisht që mund të jetohen si çdo vrasje politike, pavarësisht viteve që kanë kaluar. Dhe kjo do të ishte të paktën për të nxjerrë fajtor para gjyqit të historisë, çka është një gjyq shumë i madh sesa një gjyq i dënimit të zakonshëm të njerëzve. Fakt është se në vitin 1914, Preng Bib Doda, një nga njerëzit më të fuqishëm e të pushtetshëm të kohës, tha në një takim se Shqipëria mund të gjente qetësi nëse vritej ai, Ismail Qemali dhe Esat Pash Toptani. E në fakt një anar 1919, kryeministri i parë shqiptar Ismail Qemali mbylli syt. Pak javë më pas, të njëjti fat pati Preng Bib Doda dhe në fund edhe vetë Esat Pash Toptani. Çfarë qëndronte pas? Shumë enigma mbeten ende të pasgjithura. Ndoshta në dokumentat e arkivave europiane ende fshihet e vërteta. Të gjithë këto dhëna dhe fakte të bëjnë të mendosh se Ismail Qemali nuk ka vdekur nga goditja e një hemoragjie cerebrale, por është vrarë. Sigurisht, për të patur një përgjigje përfundimtare, duhet një hetim i specializuar i organeve përkatëse. Kjo është mënyra e vetme për të kuptuar atë që ka ndodhur këtu në Hotel Brufani në Perugia, në janarin e largët të vitit 1919, dhe mbi të gjitha për të zgjidhur misterin e vdekjes së Ismail Qemalit. Për Gjumë Shqiptare nga Perugia, Marin Memani.